Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, të shtunën njoftoi se Kosova do të nisë më njëherë zbatimin e 97 të marrëveshjes bazë për normalizim të marrëdhënieve, pikë kjo e cila parashet dhënien e nivelit të durt të vetmenaxhimit për komunitetin serb në Kosovë, ndërkaq se çfarë përcakton vetmenaxhim, për shumë kënd është i paqartë. Mirpo Dušan Janić, nga Forumi për Marrëdhënie Etnike në Beograd, seron se në praktikën e mbrojtjes së pakicave dhe në praktikën e së drejtës publike ndërkombëtare, kur bëhet fjalë për pakica dhe komunitete lokale, ekziston termi vetmenaxhim dhe vetadministrim. Sipas tij, në esencë, në gjuhën serbe kjo përkthehet si veqeverisje. Janić shpreh bindjen se në marrëveshje është ndërlidhur çështja e decentralizimit të komunave, e cila është e paqartë me dokumentin e Atisarit, mbi bazën e të cilit të shpallu pavarësia e Kosovës në vitin 2008.